Këtën gjë, ju jeni... O zonë e kryetare, mos në redakto sa pa e marrë fjallën. Jo, thjesht, po, tani, thjesht një paralajmë. Po tani, ka retorik nga unë tjetër, ti e shumë permisive, shumë mirë kuptuse. Mbat njëtin metër, një standard, se dhe kjo të nderonë në punë. Thjesht ju kujtova, nuk ju paragjykova. Po një, besoj, jemi mirë të arsimuar të kuptojmë. Po ju kujtoj sërish kemë para, po që ndoj prapë rregullorës. E para, me që flitet në emër të rregullorës, dhe flitet çdo lloj çmendurie në emër të rregullorës, ligji nuk normon se si trajtohet raporti përkatës në sallë në parlament. Ligji përcakton kush e bën raportin dhe frekuencën e tij që është vjetore. Salla e parlamentit për çdo diskutim që për çdo dokument që vjen këtu, aq më shumë raport komisioni vjetor. Dhe për çdo lloj raporti komisioni vjetor ka maksimumin në rast se do të ketë një dakordsi që të përcaktonte një kohë të caktuar, po themi, që mund të ishte me një limit. Por të drejtën për diskutuar, ligji asë thot, dhe unë ju ftoj ju, pa dhe gjithë kolegëve që marrin fjalën, mos spekuloni me përcaktime ligjore të paqëna. Adaptimi i rolit që bëni sikur citoni një ligj që s'ka lidhje fare me rregullore dhe e quani problemet e zauruar, nuk e zgjidh problemin. Vetëm rëndon pozitën. Dhe shqiptarëve u mbetet në mend që flasin dhe diskutojnë deputetët për çdo raport komisioni vjetor, të çdo lloj institucioni për krye çështjen e integrimit ka vendosur të mos diskutoj majoranca. E drejta për debat për këtë çështje, për të bërë diskutimet, është 100% e garantuar rregullore dhe nuk ka asnjë pikë të rregullores, citoheni nëse e keni, apo një pikë të ligjit i cili thotë raporti nuk debatohet apo nuk diskutohet në seancë plenare. Nuk ka një pikë të vetme. Prandaj, jepi një fund tyre, të thoni shqip, s'kemi vullnet të flasim për integrimin, se s'kemi çfarë të flasim. Kjo është më 10 herë më e ndershme dhe dimë që keni këtë pozicion që keni, sesa çpikni gjëra të paqëndrueshme në rregullore që citoni dot asnjë pikë dhe asnjë presje. Ju them prap, ka vetëm një pikë rregullorja. 103 pika fragment ai paragrafi 2. Për Këshillin Kombëtar të Integrimit, ku nuk ka asnjë vend që të përcaktojë që nuk bëhet diskutim apo nuk ka debat. Prandaj jepini fund dhe jepuni mundësinë deputetëve ata që kanë dëshirë të diskutojnë e debatojnë për këtë çështje. Njëherë përsëris, që rregulloria flet vetëm kur raportohet mbi veprimtarinë të Këshillit Ministrave që ka debat.